Si pensionist që është, gjdo 6 muaj i duhet të dëshmoj së është gjallë. Por ka disa ditë që Halim Rahmani e gjenë të mbyllur zyrën komunale të pensioneve, këtu në Lipjan, me shpunonësja e vetë me saj është në pushim vjetor. Që edhe ditë nuk u konë kjo këtu heqë. Jo, së në vëllaj. Kure me atë në pensionet? Tash tjetëri mujë kërë të vjenë me të njëzetin, dytin, atëretin, që shurë kërë të vjenë. Këtë mujë së me atë? Janë këtë mujë kërë gjahë. E kë punë nuk mund të kryoj këtu deri pas 7 qëshorit, ashtu si shkruan edhe një njoftim në derë. Kështu druan se mund të mos e marë pensionin e këti muaji. Tjetëri mujë në qesin në 7-2. Me deshti qesin, me deshti, keni bo gabë, më pëse se Edhe Fatmire Krasniqi, si shfrytëzuese ndihme sociale, dëshiron t'i marrë disa dokumente të nevojshme për ta operuar vajzën në fillim të qershorit. Do letra i këna dërzuatu, tash mi që ministria jam shil, po, na mas bajromit e kena. Përveç njoftimit për pushim të zyrtares, këtu nuk kanë të një ullëzim se ku do drejtuar këta qytetar. E në komun, thonë se kjo është përgjegjësi e Ministrisë së Punës dhe Mirëqenie Sociale. Ne kemi pas shumë palë, shumë pensionistë që kanë anë komunë edhe jo në anku për mos funksionimin e zyreve, se për shkak se kanë shku në pushim disa javorë. Por në Ministri, Drejtori Departamentit të Pensioneve, Bahri Gjaferi, i ka thënë klanit se qytetarët e dinë se kur mbyllet zyra komunale, atëherë do t'i drejtojnë asaj rajonale. Andaj, nuk ka pasur nevoj për një ullëzim të tillë në njoftimin për pushim.